Mjafton të tregoj grafikun e legalizimeve dhe grafikun e certifikatave të tokës gjatë vitit fundit që nuk ka asnjë ndryshim në rritje ose në zvoglim. Është absolutisht i njëjti, që do të thotë nuk është se dikur ne bënim 100 legalizime në muaj dhe tani po bëjmë 1000 për fushatën. Kadastra prodhon rreth 2600 2400 deri në 2600 legalizime në muaj, aq vazhdon. Edhe marsi u mbyll me 2600 e diçka legalizime. I njëjti ritëm është edhe për shërbimet kadastrale që janë po aq të rëndësishme dhe po aq të interesuara për qytetarët. I njëjti ritëm është edhe për certifikatat e pronësisë së tokës bujqësore. Mjafton t'ju them që në vitin e kaluar ne pajisëm 18700 familje bujqësore me certifikatën e tokës. Në 2019 kanë qenë vetëm 8000 dhe më parë 2019-s ka është e kot ta them se bëhet fjalë për shifra me disa qindra. Ritmi i vjetshëm, pra që arritën 18700, i lidhet direkt me faktin e hyrjes fuqi të ligjit të ri që thjeshton procedurat.